Astrita Vzyli i njohur si Forti i Shijakut duhet të justifikoj pasurin. Operacioni Forca e Ligjit e riktheu sërish vëmendjen në Shijak. Koka e grupit të Avdyleve në Shijak është arrestuar më 21 tetor të vitit 2018 në kuadër të operacionit Volvo 4. Në përgjimet e dosjes 339 të bëra publike nga Bild, Astrita Vdyli kishte komunikime të shpeshta me ish-kryetarin e bashkisë së Durrësit, Vangjush Dako, në biseda për shitblerje votash në zgjedhjet e 2017-s. 45-vjeçari Avdyli, sipas hetimeve të drejtanishme të prokurorisë, dyshohet i përfshirë në trafikun e kokainës dhe drograve të tjera. Gjithashtu Astrita Vdyli është dënuar nga gjykata e Durrësit për vrasje me paramendim të një personi, si akmarrje për ekzekutimin e kushuririt të tij. Kjo ngjarje u pasua me një sër vrasjesh të tjera midis fisëve. 45-vjeçari Astrita Vdyli në vitin 2013 ishte në listën e një personave më të kërkuar nga drejtësia shqiptare, pasi rezultonte i dënuar me 12 vite burg për vrasje. Familja Vdyli është pronare 10 bizneseve në Shijak, Durrës dhe disa qytete të tjera. Ndërsa Astrit Keçi, të cilit gjithashtu i ka shkuar formulari OFL-s për justifikimin e pasurisë, njihet si antar i bandës Keçi në Shijak. Ai u arrestua në 2018-ën së bashku me Shkëlqim Sufien, pasi prej 20 vitesh ishte në kërkim. Deri në vitin 2006 jetonte në Itali, më pas fshihej në Shqipëri për t'i shpëtuar autoriteteve të vendit fqinj. Në vitin 2019, drejtësia shqiptare vendosi ekstradimin e tij drejt Italisë, ku ishte dënuar nga gjykata e Pisës për trafik të lëndëve narkotike. Ndërsa gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka vendosur që t'i sekuestrojë makinën e blinduar Durim Bamit, i njohur si person me rrezikshmëri të lartë kriminale, Bami ka qenë i dënuar më parë për vjedhje me armë.